Digitalizimi në agjencionin në Qendrës Civile nuk po ecën si duhet. Kjo pasi që tenderi i cili është hapur dy herë ka dështuar si pasoj e mos përmbushjeve të kriterieve përkatëse. Lulzim e Jupi, drejtori i agjencionit të Qendrës Civile, thotë se në të ardhmen e afërt pritet të bëhet zgjidhja për një kompani private për digitalizim. Kemi shpallur tenderin edhe vitin që shkoi edhe në këtë vit, por nuk kemi pas operator ekonomik që i plotësojnë kushtet për t'ju dhënë kontrata nga Ministria e Punëve të Brendshme. Sido që t'jetë, është një rëndësi siç thash edhe më herët, prandaj në të ardhmen mendojmë që të bëhet zgjidhja që një kompani të fitoj kontratën edhe të jetë funksionale në Agjencinë për Regjistrim Civil. Ai gjithashtu thotë se pavarësisht kësaj, kjo nuk po e pengon procesin e punës, ndonse ka pasur interesim të madh nga qytetarët për të pajisur me dokumentet e identifikimit. Edhe qytetarët e komunës së Prishtinës po e pohojnë një gjë të tillë. Bujar Shkodra, i cili kishte ardhur për të aplikuar për pasaportën e vajzës së tij, tregon që procesi i pritjeve nuk ishte i mërzitshëm dhe se procedurat ishin të shpejta. Kemi ardhur me aplikuar për pasaportën e vajzës, ka skaduar fati, tash po nxjerrim në pasaportet së tre. Jo, realisht na vetë sa ardhëm, fatmirësisht nuk na ra. Por nuk është ky i vetmi qytetar që kishte fatin të mos priste. Ishte edhe Besian Hoxha që shprehet i kënaqshëm me punën e administratës. Enorme me aplikuar pasaportë për fëmijë. Jo, vetë sa ardhëm, edhe tash po mendoj na është krim shumë shpejt. Tribuna Channel ka kontaktuar edhe me komunën e Prishtinës për të kuptuar nëse kjo pjesë e Qendrës Civile është në monitorimin e komunës. Përmes emailit, ata thanë se Agjencioni i Qendrës Civile nuk është në menaxhimin e komunës së Prishtinës.